Ja, ku jemi rikthyer në studio, do të flasim për këtë ditë madhe, ditën e Krishtlindjes, me Aleksandër Dimroçin, katekist në Kishën Ortodokse. Mirëmëngjes dhe mirëse erdhe. Faleminderit që pranove festën. Faleminderit. Si nisi dita sot për Ortodoksët? Festa. Sigurisht festa e Krishtlindjes në radhë të parë ka atë aspektin shpirtëror të festimit. Prandaj edhe Kisha Ortodokse ka dhe shërbesat e saj adhuruese, të cilat kanë filluar që në të Gdhirë. Kjo për vetë arsyen sepse lajmi mirë i lindjes së Zotit Isu Krisht është një lajm i cili pritet që në orët e para të ditës, pra që në të Gdhirë, dhe për këtë arsye të gjithë njerëzit ftohen të marrin pjesë në këto shërbesa, të cilat kulmojnë me liturgjinë hyjnore ose në gjuhën popullore themi mesha hyjnore. Është një mbledhje, është një takim, si thuash, adhurues. Dhe kjo përbën, si thuash, atë aspektin adhurues të fesës, pra gëzimin shpirtëror. Më pastaj kemi edhe atë natyrisht festën, që shpesh i kushtojmë më tepër rëndësi. E cila fillon? Por që nuk duhet më shumë se sa ana shpirtërore. Kemi atë, si thuash, drekën e Krishtlindjes, urimin me njëri tjetrin, gjëra të tilla. Po pse është kjo ky ndryshimi midis katolikëve dhe ortodoksëve, që katolikët e kanë darkë ndërsa ortodoksët në mëngjes? Është pikërisht ajo që thanë në traditën e krishterë ortodokse, Krishtlindja, duke qenë se është një lajm i mirë, ardhja e birit Perëndis, lindja e tij në mish. Atëre që në mëngjes, domethënë që pas bardhur dielli, besimtarët drejtohen në kish. Është një traditë të cilën kisha jone e ruan në shekuj, por ajo që mendoj që është me interes, është të dim se në çdo 25 dhjetor kisha ortodokse e kujton lindjen e Zotit Isu Krisht. Pra, kemi lindjen e Krishtit. Kjo për vetë faktin, jo sepse ka qenë kjo datë 25 dhjetor, por në urtësinë e saj, e ndriçuar dhe nga Shpirti Shenjt, kisha ka vendosur që në ditën e adhurimit që paganët bënin për diellin, pra për Perëndin Diell, që ishte pikërisht data 25 dhjetor, për të kundërbalancuar këtë festë të paganëve që adhuronin diellin, kisha vuri diellin e drejtësisë, pra atë që neve e quajmë Zoti Isu Krisht, i cili është drita e botës, sikurse vetë ai e thotë në Ungjill: "Unë jam drita e botës. Kush më ndjek mua nuk do të ecë në errësirë, por do të ketë dritën e jetës." Pikërisht pra për të edukuar atë brez paganësh që festonin në 25 dhjetor, pra për të larguar nga adhurimi i krijesës, i yjeve, i diellit, i hënës, për të adhuruar me të vërtet krijuesin. Pra. Aleksandër, ti ke një ikonë me vete, çfarë përfaqëson ajo? Ikona është Ungjilli, si themi, pa fjalë. Për ata, për shembull, në kohën e atërshme, por dhe sot, për ata që nuk dinë të lexojnë, Ungjilli një ikonë është e tregon dhe pasuron fare mirë ngjarjen. Shpjegim nëpërmjet imazheve. Po, shpjegim nëpërmjet imazheve. Kemi ngjarjen e lindjes së Krishtit, i cili lindet në Betlehem të Judes, në qytetin e Davidit, ashtu siç thonë edhe shkrimet e Dhjatës së Vjetër. Në qendër të ikonës natyrisht është Zoti Isu Krisht dhe e Tërë Shenjta, Hyljinca Mari, nëna e tij. Shpella, po ta shohim, është ka një sfond të errët, ka një sfond të zi. Për të treguar atë që bota në kohën kur erdhi Zoti, por edhe në kohën e sotme, është një botë larg dritës. Është një botë e zhytur në errësirë, e zhytur në mëkat. Dhe pikërisht në këtë botë e errët vjen dielli i drejtësisë, vjen drita e Perëndisë, biri i tij Zoti Isu Krisht, i është i shtrirë në një grasht. Një shenjtor thotë që Krishti nuk lindi as në Rom, as në Athinë, as në Jeruzalem, megjithëse ishte biri i Perëndisë dhe këtë kishte mundësi ta bënte, por lindi në një grasht për të na dhënë mësimin e prurësisë. Grashti është ai vendi domethënë kur ushqehen kafshët, dhe është vendi domethënë më i varfër në botë ku mund të mbahet një foshje. Dhe na mëson Zoti pikërisht se vendoset në grasht i mbështjellë me pelena për të na mësuar pikërisht prurësinë. Dhe tek Zoti shkojmë nëpërmjet prurësisë, dhe jo nëpërmjet egoizmit, krenaris apo pasuris, kur kjo është sidomos në mënyrë të padrejtë. Gjithashtu thamë në ikonë është edhe e Tërë Shenjta, Hyljinca Mari, e cila na tregon Zotin Isu Krisht në grashtin e tij, dhe gjithashtu na tregon se nëpërmjet meje juve mund të shkoni te Krishti. Kjo është një vërtet në mësimin e Kishës Ortodokse, e Tërë Shenjta, Hyljinca Mari, që ishte e virgjër, mbeti e virgjër edhe gjatë kohës që kishte
foshin Jesu në bark, por dhe mbas lindjes së tij mbeti e virgjë. Prandaj ne e quajmë të tërshenjtë. Është ajo që ndërmjeton tek biri i saj. Njësoj për shkak sikur ne kemi një hallë, na duhet një mik të ndërrim diku më lart, të ndërmjetoj kështu dhe tërshenjta e merr lutjen ton dhe e çon tek biri i saj. E gjitha këto shpjegime janë natyrisht për besimtarët, po njerëzit e thjeshtë që besojnë në Zot kanë dy simbole të paktën me cilin e identifikojnë festën e Krishtlindjes, kanë bredhin, pemën, dhe babagjyshin. Tani, këta dy simbole si janë transformuar dhe kanë ardhur sot, në 2015-ën të ne? Mund të themi që është një pema, ose më saktë bredhi Krishtlindjes, nuk është një traditë e krishtere, e mirëfillë. Ajo vjen nga popull gjermanik, madje vjen nga popull i pagan, por me kalimin e kohës ajo është bërë një, si thua, një tradit me të vogël, dhe më thënë diçka populore, e cila sigurisht që ka atë sila të gëzimin e saj. Por, për netë krishterët, pema është simboli jetës. Kemi ma dje dhe në ikonografinë e mrekullueshme të kishës son, kemi dhe pemën, ku në të shfaqet Zoti Isu Krisht, pra Perëndia, dhe shenjtorët. Shenjtorët janë fruta të Zotit, në kuptim që ata që imituan Zotin, i ngjajnë atij. Dhe pema është vërtet një simbol i jetës. Ndoshta edhe kjo ka gjetur vend të përdoret edhe pema e Krishtlindjes, ose me atë që ne identifikojmë bredhin, por që ajo që vërtet neve na intereson është se pema e jetës është Zoti Isu Krisht. Në një vend të Ungjillit, për të kaluar më pas tek baba gjyshi Krishtlindje, në një vend të Ungjillit thotë Zoti, unë jam ardhia dhe ju jeni sharamendet, pra jeni fruti. Kurse për atë që juve thatë që simbolizohet Krishtlindja dhe me babagjyshin e Krishtlindjes, kjo është përsëri një e vërtet, por kemi të bëjmë me një shenjtor me Shën Kollin ose Shën Vasilin, ose si thotë bota perëndimore Santa Claus në Evropë ose në Amerikë. Është e vërtet kjo sepse Shën Kolli ka qenë në shekujt e para të krishterimit, ka qenë episkop i mirave të Likis, pra Turqia e sotme, një vend ky, ka qenë një shenjtor, pra jo thjesht një episkop i devotshëm, por dhe shenjtor, njëri i shenjtë, ashtu si shumë shenjtorë të kishës sonë, dhe ndihmonte në mënyrë të veçantë të varfrit, ndihmonte njerëzit në nevojë të sferave të ndryshme me probleme nga më të ndryshme. Dhe tregohet në traditën e kishës sonë, nga historia e saj, vjen një histori shumë e bukur, që Shën Kolli kishte afër shtëpisë së tij kishte një komshi, i cili kishte tre vajza. Dhe ishin aq të, si thua, në skamje, sa që i ati mendoi që t'i çonte në prostitucion këto vajzat, në mënyrë që të fitonte lekë dhe më pas t'i kronte kushtet, t'i martonte, t'i bënte me familje. Por Shën Kolli, duke u prekur pikërisht nga kjo gjë, dhe duke mos lejuar që ato të shkonin në prostitucion, atëre, si njëri virtytshëm që ishte dhe njëri që i dëgjoheshe lutja, merë nga disa dhurata, një qese me flori, dhe ja hedh në shtëpi babait të këtyre vajzave. Kur ai zgjohet të nesër mëngjes, shikon një dhuratë shumë të madhe dhe me ato florin ose argjend çfarë ishin, marton vajzën e parë. E njëjta gjë ndodh edhe me vajzën e dytë dhe me vajzën e tretë. Derisa ai deshte të dinte ore, po kush është ky që po më bën mirë? Kush është ky bamirës? Atëherë një natë ai e ruan dhe shikon që ishte Shën Nikolla. Dhe që nga ajo ditë e deri më sot, Shën Kolli njihet si plaku i Krishtlindjes në aspektin që si një shenjtor që jep dhurata. Por sigurisht është shenjtori, por është Krishti që jep. Por ne duhet bëjmë bamirësi? Patjetër, patjetër duhet të bëjmë bamirësi. Në këtë fest duhet bëjmë bamirësi. Është më mirë të japësh se sa të marrësh, thot apostulli Shën Pavli. Domethënë, nëse do japësh, patjetër që edhe do marrësh, do të vinë edhe një dhuratë. Do marrësh kënaqësinë gjithsesi, edhe nëse s'merr dhuratën. Patjetër, patjetër. Por sipas mundësisë, nëse nuk kemi mundësi me të holla, aq sa të kemi mundësi me qendarka, me një ushqim për të varfrit apo me një fjalë të mirë ndaj një personi që ka një problem shpirtëror ose social. Pra gjithsesi duhet të bëjmë diçka, nuk duhet zero. Zero në Zotin nuk e bekon. Është kulmi mbledhja rreth rrezës familjare? Sigurisht. Në këto festa gëzon jo vetëm shpirti i besimtarit, por dhe gëzon dhe trupi i tij, domethënë i gjithë qenia e tij, sepse njeriu është metafizik, shpirt dhe trup. Dhe në këto festa duhet të gëzohemi sa më shumë, por brenda muralit të festës të krishterë,
që të mos abuzohet. Mos të abuzojmë. Tani, kur ka nisur dhe kur mbyllet gjithë ky muaj? Se kam përshtypjen nuk ka nisur sot festa. Festa për ortodoksët ka nisur më parë. Ka filluar një periudhë para përgatitore e kishës që quhet periudha e kreshmës. Ajo është rreth 40 ditë, ka filluar pra në datën 15 nëntor. Në këtë periudhë të krishterët ortodoks janë përgatitur me kreshëm, pra janë privuar nga produktet të mishit, të bulmetit, vez, qumësht e tjerë. Se ndodhë kjo? Kjo ndodhë sepse kjo është një akt për kushtimi, ndaj Zotit një lloj sakrifice. Pra ashtu sigur se Zoti, që la fronin e atit të ti, erdi biri Perëndis dhe u përul dhe qëndroj në një grasht, pra bëri këtë kapërcim të ti, aqë më tepër neve duhet t'i japim me diçka Zotit. Ashtu sikur se na tregohet edhe në ikon ku toka jep shpellën, e tërshenjta shëmëria jep veten e saj, mishrat e saj që u tropozua biri Perëndis në mitrën e saj. Barint padyshim japin produktet e para të një foshnje që natyrisht ka nevojë ai dhe nëna e tij për ushqim. Ëngjët japin lavdin, magët, të cilët japin tre dhurata Krishtit. Pra dietarët, Artemian dhe Miro, japin dhe diçka ta nga ana e tyre. Pra, vet ikona e Krishtlindjes, vet Zoti me njerëzit që e rrethojnë në këtë ngjarje, na tregojnë një hapje, një shembull që ne duhet të japim. Dhe kur mbyllet si muaj? Dhe mund të themi që festa e Krishtlindjes dhe e pagëzimit ka qenë një, por mbas shekullit 4 ato u ndan, mund të themi që mbyllet mbas datës 6 janar, që mund të themi se mund të heqim dhe bredhin. Heqim edhe bredhin atëherë. Dhe në fund të bisedës një mesazh për të gjithë besimtarët, për të gjithë qytetarët të cilët na ndjekin. Doja të thoja një shqetësim i cili është mendoj real sot në botë. Sot njerëzit shikojnë atë anën komerciale të festave. Dhe madje përdorin dhe festat e krishtera, festat që kanë sigur themeli Zotin Isu Krisht, e përdorin për anë biznesi, tregtie, prandaj u përpoqëm të tregonim diçka nga kuptimi i festës, sepse nuk duhet festojmë ashtu në mënyrë si të na vi përmbar apo duke abuzuar. Duhet festojmë me kuptim. Të bëjmë pak, po me kuptim. Unë mendoj se në qoftë se neve gjithë ato minuta që i kemi marr pemës duke zbukuruar dhe shumë mirë kemi bërë, apo pazarat që kemi bërë këto ditë, mendoj që nga këto minuta po t'ia kushtonim pak minuta dhe të meditonim rreth Krishtit, do ishte gjë më e mirë. Dhe doja ta mbyllja shkurtimisht me një histori. Ishte më parë, në shekujt e mëparshëm, një murkshën Jeronimi quheshe, ishte shenjtor, dhe një natë krishtlindjes, ai duke medituar, i vini në mendje dhuratat që i dërguan Zotit rreth për qark, dhe than me veten e tij, çfarë o Zot do që unë të jap për krishtlindje? Dhe dile, cila ishte përgjigja? I shfaqet Zoti Isu Krisht në grasht, kështu siç tregon ikona, dhe i thotë, Jeronim, thotë, unë dua mëkatet e tua. Pra Zoti nuk kërkon as para, as mundime të tjera, as interesa të tjera. Jo, kërkon diçka që e ngarkojnë vetë njeriun dhe që duhet të shirohet nga mëkatet. Dhe le ta mbyllim me këtë, duke ju falendëruar që ishte të mëngjes me ne, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit ju prapë. Dhe urojmë edhe ty personalisht gëzuar dhe familjes tuaj. Festën e Krishtlindjes dhe të gjithë besimtarëve, do të ndalemi në pak reklam dhe do të kthehemi në studio të flasim për të tjera çështje, do të flasim për turizmin, për vitin që po mbyllet dhe për vitin që pritet të nisë me Matilda Naçon, drejtoresh në ekzekutive të Agjencisë Operatorëve Turistik Shqiptarë.